Gjë e dytë e ardhjes së Zelenskit në Tiranë ka të bëjë me dëshpërimin që ekziston në këto momente në Ukrainë. Ushtria ruse me marrjen e qytetit të Avdijivkës tani ka nisur një ofensiv për personat si puna ime, ju në Shqipëri jetoni në censur totale, nuk keni mundësi që të shikoni televizione si Sputniku apo Russia Today, nga që qeveria e Ramës i ka bllokuar shumë portale ruse, po për personat që ndjekin lajmet nga Ukraina, rusët me sa duket po nisin një ofensiv. Në ditët e fundit kemi patur deklarata nga kryetari i Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Rusisë, ish presidenti Dmitri Medvedev, i cili deklaroi që Ukraina është Rusi. Në anën tjetër, presidenti Vladimir Putin ka deklaruar që ne do të shtym zonën e kontrollit në Ukrainë, do ta zjerojmë edhe më tej. Dhe të më thënë fitoret ruse që po ndodhin në Ukrainë në këto momente, e para kanë ngritur pesimizmin në radhët e qeverisë ukrainase. Zelenski u detyrua pak javë më herët edhe të pushoj nga puna shefin e shtabit të ushtrisë ukrainës. Dhe në anën tjetër po shohim që ka një dëshpërim të madh në Perëndim, ku presidenti i Francës Emmanuel Macron deklaroi dhe tha që nevoja do lindi që ne të çojmë ushtarët e NATO-s në Ukrainë.